Ama nuk e prisa fare, me tërë atë urrejtje që ky njeri ma ka thënë mua atë. Urrejtje? Unë të i kam Jo, jo, mundesh me thonë tension, se urrejtje aty nuk ka pas. Tension, urrejtje, çfarë do lloj gjëje. Jo, jo, çfarë do lloj gjëje, okej, ndaj gjana se gjaja pi gjajës dallon. S'do ta kisha thënë kurrë një fjalë tillë. Mund ta prisa na gjithë banorët e tjerë. Jo, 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 ti një fjalë tillë s'e ki thonë, po sa do me thonë qatë shumë je prek. E prisa na gjithë banorët e tjerë, me vërtet nuk do të më kish ngel hatri. Ma thot Bjondo, pra, ta, pra. ta, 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 s'para të gjitha. Po, se ta kum cek. Ka që ti Bjondo jo, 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 s'është as pak e vërtetë. Mbas 3 muajsh mi thot tani ato që jo, mendon për mua. E kupton ti? Ti kështu, ti ashtu, jo. ti je mobilja e shtëpisë se ç'm tha. Ti je dekor këtu në shtëpi. Jo, pyetjet bona. Unë dekor, grazie. Shoku ime ky ndërkohë jo, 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 çe Dolce, prapë po e ceki kjo që theke, unë nuk flas se nuk di shqip. Shqipja aty nuk mungon, po thjesht ki zgjedh vetëm me kompasive. Nëse nalemi te po pyetja, unë ta kum bo. Po jo, po është respektu i vajzës në ty veç tash ndëgjova. Po, për çfarë arsye ta kum bo dhe pyetjen dje. Do merrem me lojën tonë. Pra, Pse? A je dekor, a je lojtare, sepse unë me që tavolinë nuk merrna, po me lojtar merrna, që kjo shkon. Pse s'merresh me një lojtar më të fortë se unë, po kapesh me Dolcen, shoqen Me ty nuk ju marr për shkak të lojës, ju marr për shkak të fjalës që i ki thonë, tu i pas parasysh raportin që e kem. Po pse s'po m'len me fol? Me Dolcen që thot e ka nënvlerësu po pse s'po m'len me fol, vajzë, e ke nënvlerësu veten as pari jone. Unë nënvlerësu po, veten. Po pse thu pse merresh me mua? Po ti e nënvlerëson veten në momentin që thu mos u merr me mua, se kjo është loja ime. Edhe unë të tham, edhe unë të tham, merrem me ty sepse je lojtare. A je dekora po, lojtare? Po Pse? Grupi i dështuarve. Kush tha dështim? Kush tha dështim? Mos shpjegoj vajzë. Po. Kush tha more jo, jo, dështim? Më thot ky grupi i dështuarve. Shkoj unë te Klodi them. Jo, jo grupi i dështuarve.